Qytetarët e Tiranës shprehin mendimin lidhur me mënyrën se si u zhvillua kjo fushat elektorale për zgjedhjet vendore të 8 majit. Si pas tyre, fushata ka qenë e tensionuar, gjë që është reflektuar her pas here tek incidentet e shpeshta regjistruara gjatë kësaj periudhe në zonat të ndryshme të vendit. Duhet më e qetë, më njerëzore, me kulturë, që që bë bota. Po këtu është akoma një mbetorinë e kalumës, prapë. Për fushatën disi them, sepse duhet kishe qik më kulturë. Se dhe njerëzit duke pa qeveritarët, influencon mjaft kjo punë. Disi. Po ka pasur disa të meta? Me shumë buj, me shumë reklam, kush se cili të thoshte gjë më të bukra. Vetëm hanë nuk nëjzë bitën poshtë. Aq shumë premtime kanë dhënë sa as çerekun po të bëjnë, do jemi të lumtur ne si popull. Banorët e kryeqytetit pohojnë faktin se ditën e diel do të drejtohen qendrave të votimit për të shprehur vullnetin e tyre politik. Ata shpresojnë që dita e zgjedhjeve të jetë e qetë dhe pa incidente. Patjetër që do votojmë. Patjetër. Patjetër. Po do votojmë ne? Patjetër. Do votojmë se s'bën. Sigurisht që do shkojmë, jemi katër veta që do shkojmë në familje. Do votojmë patjetër. Patjetër. Do votojmë për atë që na dëshiron zemra. Qytetarët shprehin vullnetin për të marrë pjesë në këto votime. Ajo që ata deklarojnë me siguri është fakti se në 8 maj do të përdorin votën e tyre për të zgjedhurat të pushtet vendor që ata dëshirojnë të kenë gjatë 4 viteve të ardhshme.